Kryetari i Bashkisë Erjon Velia i vlerësoi pjesëmarrjen e kryeqytetit në panelin e OKB-s për zhvillimin e qëndrueshëm të qyteteve në New York si një privilegj dhe shpërblim të punëve që kanë transformuar Tiranën. Nga New Yorku, ku ishte i ftuar në Komisionin për zhvillimin e qëndrueshëm urban, Velia i tha se Tirana do të vijojë të investojë te mbjellja e pemëve, korsitë e biçikletave dhe hapësirat pedonale. Ka qenë një javë jashtëzakonshme në New York, ku Tirana është bërë pjesë e panelit sekretarit përgjithshëm të OKB-s për qytetet, një panel i cili përfshin kryetar bashkie nga Rio, Parisi, dhe për Tiranën tonë është një privilegj jashtëzakonshëm që jemi në këtë nivel dhe që shembullin e Tiranës të mund ta ndajmë me të tjerët. Tirana nuk është perfekte, po pemët që janë mbjell, korsitë e biçikletave, hapësirat pedonale që janë krijuar tek Sheshi Skënderbej, tek pazari, liçeni Farkës, liçeni Tiranës kanë kontribuar që ajri të jetë më i shëndetshëm. Tre projekte të reja janë dakordsuar me kryetarin e bordit të Fondacionit Shqiptaro-Amerikan për Zhvillim. Bashkë me Fondin Shqiptaro-Amerikan në muajin tetor, dy partneritete të reja mbas mikrofolis dhe qendrës Tumo tek piramida që i shërbejnë fillimisht fëmijëve të vegjël dhe pastaj adoleshentëve nga 12 deri në 18 vjeç, do të vazhdojmë një fazë tjetër të shërbimeve digjitale. Velia i tha se pas vlerësimit për qenien në 10 kryeqytetet evropiane më të gjelbra nga Agjencia Evropiane e Mjedisit, me zbatimin e projekteve të reja synon që Tirana të konsiderohet si qyteti punëve të së ardhmes.